ke si shkruajnë ti shumë edhe edhe figura pa më nai publike të të jashtme të. Po. Shumë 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 shkruaj. Shumë shkruajnë futbollista, këngëtar. Për shembull ai futbollistët ka shkruar? Jo, them drejtën nuk e mbaj. Tregoj diet mbrëm ka shkruajti një rapist nga Greqia nga kushtet. Po nuk e di se tani po të futesh janë shumë mesazhe. Po na njëo që ja vlen me përmend për shembull. O ka qen DJ Snake. DJ Snake po e kam thënë 700 derë. Po gjëra të rithana edhe të bëra publike nëpër media. Po tjetër kush dikush për futbollera? Nuk kam kështu me emra, nuk e mbaj mend. Nuk e ka qen Sporting Casey, po i shkruaj futbollista. Unë vetëm i shoh që janë të verifikuar edhe them, okay, kaq. Me kritikë kaltë. Po, kaq. E shikoj që shkruajnë që të gjithë vazhdojnë. Normalisht, jo se vajza ime. Po pishin avlesin. Jo, ndonjëherë i hap, ndonjëherë i lesin. Kaq. Po si thua ti, ndoshta është Sabioni me ata. Provokon, mos pe donë. Ja. Si po babi se ka qenë futbollin, kështu që ndoshta edhe as Sabioni me provokon, mos pe donë. Ti shkruaj ai muzikë. Ti shkruaj një DJ i madh, i famshëm. DJ Snake. Edhe vazhdon dhe ai lovely, ju are kështu. Ne po shkruajmë shumë. Bënde komplimente. E thash unë, thuj shpejt, bëm follow, follow back. Follow back. Follow back, e zonë që anglisht e të leqeri. Edhe, i them, shkuj shpejt. Po jo, bap, se shtu, shkuj shpejt, se bërënë s'ke shote në Zoran Media, shpejt, direkt. Më bëj follow dhe ajde bëjmë një këngë duet, i thosh, shpejt më bësh një këngë, i thosh a kesit, me i thosh, me i shkuj të atit. Direkt anglisht, tak, a i nuk undije. I shkoj i dërgoj prapë një zëmër, ta kemi ta marr ato screenshot kret e shpërndava me. Folëm gati 2 ditë, domethënë un po i tregoja se pagji... i thash jam deri diku e famshme, duke bër pak modeste. Edhe pas 3 ditësh më bëri blog, sepse ne nxorëm të portale, domethënë babi nxorë të portale. Edhe më ka blog tani. Prandaj nuk i kthejmë përgjigje asnjë të famshme që si. Një nga të bukurat e Shqipërisë, që shkënari po ne pse mos nxjerrim për portale që na shkojnë gjithë famshë dhe botës. Ne shkrim për tjera gjona, ne shkojmë për. Prandaj mendojnë që për shembull nuk e ka një babot, për shembull si Sabioni, famshëm. Po, pikërisht, ne shkruajmë sepse shohim një femër të bukur, por jo që